Horoskopi ditor e hën 8 prill 2024. Dashi, do të kaloni momente të lumtura pranë atij që dashuroni dhe do të dëshironi që dita të mos mbaroj. Do i shprehni gjithçka që ndjeni. Beqarët jo vetëm që do të kenë takime interesante, por do të mund të fillojnë dhe një histori të bukur dashurie. Me financat nuk do t'i keni punët as pak mirë. Do të shpenzoni pa fund dhe nuk do t'arini do të ruani qëndrueshmërin. Demi, sot do keni më shumë nevojë se kur të verifikoni ndjenjat e atij që keni në krah. Gjeni mënyrën e duhur për ta bërë në mënyrë që ai të mos dyshojë dhe mos të ndihet keq. Beqarët do të kenë disa takime, por duhet të mos nxitohen, në mënyrë që të mos bëjnë zgjedhjet e gabuara. Në planin financiar tregohuni sa më objektiv dhe të matur. Binjakët, mos u mundoni ta kontrolloni sot atë që keni në krah, sepse do të keni debate të forta dhe atmosfera do t'ju përkeqësohet pa mas. Beqarëve do t'ju ndërlikohet goxha jeta nëse fillojnë një lidhje. Personi që do të mund t'i josh nuk do t'jetë as pak i përshtatshëm. Në planin financiar duhet të tregoheni më të matur se kur më parë, sepse çdo pakujdesi e vogël mund t'ju shkatërrojë. Gaforia. Fal konfigurimit pozitiv të yjeve do të mbizotroj harmonia sot në jetën tuaj në çift. Gjithçka do të shkojë më së miri dhe nuk do të mërziteni për asnjë çast. Beqarët duhet ta dëgjojnë me kujdes atë që do t'ju thotë zemra, sepse vetëm në këtë mënyrë do të mund të ndryshojnë rrjedhën e jetës. Për financat merrni vetëm këshilla nga specialistët, të tjerët mund t'ju prishin punë. Luani, ditë goxha e vështirë kjo e sotmja për ata që janë në një lidhje. Nuk do të kuptoheni me atë që keni në krah dhe her pas here do të keni debate të forta me të. Beqarët nuk do të jenë në humorin e duhur për të filluar një histori dashurie. Financat nuk do të kenë ndonjë ndryshim të madh. Vazhdoni të shpenzoni me kujdes në mënyrë që e ardhmja të jetë sa më e qëndrueshme. Virgjëresha, çfarëdo që të ndodhë sot, lidhja juaj nuk do të ketë ndryshime shumë të mëdha. Merrini gjërat si t'ju vinë dhe shprehini ndjenjat ashtu si t'i ndjeni. Beqarët do e gjejnë princin e tyre të kaltër dhe do të fillojnë një histori të bukur dashurie me të. Financat nuk do të kenë nevojë për shumë përkujdesje, sepse situata do të jetë gjatë gjithkohës e qëndrueshme. Peshorja, jeta sentimentale çifteve do të jetë më e mirë se më parë. Megjithatë, duhet të prisni që pasioni të rikthehet me njëherë fuqishëm. Merrini gjërat ashtu si t'ju vinë. Beqarët do të kenë mundësi të bëjnë zgjedhjet e duhura fal takimeve impresionuese që do të realizojnë. Financa do t'i keni më në vëmendje se kur më parë. Situata nuk do të ketë asnjë problem. Akrepi, ditë normale dhe pa ndonjë gjë të veçantë kjo e sotmja për të dashuruarit. Do të kaloni momente të këndshme pranë partnerit tuaj dhe do të flisni qetësisht me të. Beqarët do të dashurohen me personin e gabuar. Financat nga ana tjetër do të mbrohen gjatë gjithë kohës nga yjet. Do e dini shumë mirë se çfarë hapash duhet të hithni për të mos patur probleme. Shigjetari, ditë shumë e bukur dhe e mbushur me emocione të mëdha kjo e sotmja për të dashuruarit. Gjithçka do të shkojë sipas planeve. Beqarët nuk do të jenë as pak në humor dhe më mirë të mos fillojnë ndonjë lidhje, sepse do të bëjnë gabime të rënda. Në planin financiar do t'ju buzëqesh fati dhe më në fund do të mund të kryeni transakcione të rëndësishme. Bricjapi, nëse keni pa kënaqësi ndaj partnerit, flisni lirshëm me të, pa qenë ende vonë. Ai do të jetë i qetë dhe në humorin e duhur për t'ju dëgjuar. Mos u druani nga asgjë. Beqarët ka shumë gjasa të fillojnë do një aventur kalimtare me disa persona që i kanë njohur që në fëmiri. Do t'jetë thjesht një eksperiencë e bukur. Në planin financiar, gjëndja do t'jetë goxha e mirë. Ujori, asgjë nuk do të shkojë si pas planeve sot në jetën tuaj në çift. Do të keni her pas here konflikte dhe situata mund t'ju dalë jashtë kontrolit. Beqarët nuk do të kenë takime, por miqtë e ngushtë nuk do t'i lënë asnjë çast të mërziten. Financat do të jenë të mira. Filloni të hiqni disa para më njanë
në mënyrë që të siguroni edhe të ardhmen. Mund t'ja dilni, edhe duke shpenzuar nga pak. Peshqit. Do i kaloni me lehtësi të gjitha problemet që keni pasur me partnerin tuaj gjatë kësaj dite. Të dy do të toleroni dhe do të bashkëpunoni për më të mirën. Beqarët do të kalojnë çaste të këndshme me një person që kanë disa ditë që e kanë njohur. Një etapë tjetër mund të fillojë për ta. Në planin financiar duhet të tregoheni sa më strikt me shpenzimet, nëse doni që gjendja të jetë e qëndrueshme.